Mirë po qmimi prej 100 euro për proteza të këtila silikoni, po deli pa përbalueshëm për shumë gra që janë trajtuar nga kanceri i gjirit. Kjo pasi shpenzojnë shumë atë mdha parash dheri në heqen e ti me ndërhyrje kirurgjike e më pas edhe vazhdimi terapis. Krejt këto tretmane silën dheri në 20.000 euro. E për blerjen e protezës nuk i ka mundësit as Sanishahe Kozhani e cila ka hequr gjirin para 3 muajsh. Për kësaj dhe shumë grave të tjera dikush u doli në ndim. Shoqata e menaxherëve shëndetësor kosovare Medigal në bashkëpunim me shoqatën Parlan nga Suedia i dhuruan qendrës klinike universitare 350 proteza. Të gjitha antarët e kësaj shoqate janë gjithashtu gratë, të cilat janë operu prej kancerit gjinit edhe kanë pa të arsyshme që më ndimu grave të Kosovës të pas për arsysh që ato bashkë ndjenjë dhimbtën që e kanë ato grave. Mjekët që trajtojnë këto raste thonë se edhe kjo pjesë psikoemocionale është shumë e rëndësishme tek pacientët. E buxheti po del të jetë arsyeja e mos sigurimit të protezave nga vetë ÇKUK-ja. Ndoshta cilësohet si një pjesë më pak e rëndësishme, si një pjesë protetike cila ka më pak indikacioni shëndetësor dhe më shumë indikacion natyres estetike. Disa prej pacienteve janë të gatshme t'i marrin këto proteza. Po, ta në vim në atua, po me dhe në borzit do kënë po ju thash. Me qenë se bëhet fjalë për pjesë estetike, dikush me ndonë se ato duhet të ndahen më të rejave. Jo, nuk e me interesu, më nësë jam e rejtë ma unë dishka, se të në i këmbodë vjetë, së më interesan për të veç. Numri pacienteve që diagnosifikohen me karcinom të gjirit në...